As këtu të këne, thot Mirilda. Nuk ka vdekje uria. Ma nuk e di, dhe kjo po shikoj ta më thënë që shkojnë për baraka dhe shikoj njerëz që po që vuajnë edhe njerëz që mobilizojnë. Por jo vdekje uria. Kjo ndodh pak këtu, po ka një gjë që këtu dhe duke shitur në rrugë Çakmak, personi i komshiu im që komshiu po u bë më pas komshi, shiste Çakmak në rrugë dhe shiste kalema poshtë në asfalt. Pa. A e bleu shpin para meje. Nuk e di se ka, është një mënyrë e të trektuarit, o thjesht për mos mbetur pa bukë në base pas të rembetesh, se nuk është e lejë. Po më shikoj që, do më thëmë, vetëm e keni parasysh ato tezë gata ato, mundohen një farë mënyre që të pak të mbijetojnë. Je sigur të Linda që ka shqitur vetëm Çakmakaj? Po, sepse isha shumë e apërt me gruan. Po se kështu thonë edhe në Shqipëri që shesin vetëm Çakmak, po se di se çfarë shesin. Janë politika mbështetëse, për shembull. Ishte komshie dhe i kam vetur dhe brenda në shtëpi, e kam ndihmuar dhe me shoqata dhe vetëm. Personalisht Birsen quaj dhe kur më morin telefon në undan, pastaj 3 vjet dhe të mapër, pastaj më morin pas 10 vjetësh. Po ne s'po dim çfarë thonë njerëzit e familjes, do i besojmë Birsenit. Që kanë gjithë vetëm Çakmak. Shuhet Flori, Linda. Më thotë hajde si kam blerë shtëpi dhe unë tash si kam ushi që ti e bleve para me, unë jam instruktore, punoj në sa klube sportive. Sepse shitja ambulante dashur nuk taksohet, prandaj ka bërë më shpejt.